Komisioni Hetimor për Shërbimet Publike të Sterilizimit dhe Tërkapit në Shëndetësi është mbledhur ditën e sotme ku janë thirrur për të dëshmuar kryetari i Nismës Thurje Endrit Çabani dhe Panajot Soko, ekspert ekonomie, pjesë e Nismës Thurje. Gjatë dëshmisë së tij, Çabani tha se duhet të zbardhen se çfarë ka ndodhur me fondet në Shëndetësi. Ai shtoi se qëllimi pse u denoncua kontrata e sterilizimit në SPAK ishte për të vërtetuar nëse vërtet kishim të bënim me abuzim apo kjo ishte një skemë e drejtë. Ne nuk kemi prokuroria as e Tiranës, as prokuroria speciale antikorrupsion. Ne kemi nisur një grupim i shoqërisë civile me synim për të mbrojtur interesin publik. Pa dyshim, kemi administruar të gjithë informacionin që kemi patur mundësinë të administrojmë në atë kohë. Kemi kërkuar kontratën, nuk na është dhënë kur në dispozicion. Kemi arritur ta gjejmë përmes gazetarëve. Kemi kërkuar informacion për studimin e fizibilitetit. Pra, pse justifikohej që ky investim të bëhej dhe mbi të gjitha, përderisa ministria dhe natko ministri madje edhe kryeministri dile dhe thonë që ne do duhet të sterilizojmë spitalet që të mos vdesin njerëzit, ne kërkuam sa njerëz janë konstatuar që kanë vdekur deri në atë moment apo janë smur. Kemi kërkuar në ministri. Ndërkohë kemi administruar raporte të kontrollit lartë shtetit, të cilat kishin konstatuar në atë moment që Spitali Universitar i Traumës kishte paguar 32.000 euro energji elektrike, ndërkohë që ne ja kishim dhënë këtë shërbim privatit. Pra, shërbimin e merrte privati e në faturën e paguan të shteti. Deputeti i Partisë Socialiste Plaren Drejca është përplasur me kreun e Nismës Thurje Endrit Çabani. Drejca ju drejtua Çabani duke e pyetur mbi njohurit që ka ai mbi prokurorimet publike për mënyrën si funksionojnë nga ana juridike. Ai tha se për të bërë një kallëzim duhet një dokumentacion i caktuar. A keni dini që në koncesione respektohet eksaktësisht ligji për prokurim publik? Pra është ligji për prokurim publik si bazë ligjore mbi të cilën koncesionet përzihen. Nga ana tjetër, Çabani tha se dyshimet që ata kanë pasur janë vërtetuar nga SPAK dhe se kallëzimi i bërë nuk është një kallëzim i rrem. Atëherë, në momentin që ne kemi bërë kallëzimin, ne kemi ngritur dyshime që nuk është ndjekur rruga e parashikuar në ligjin 125/2013 dhe VKM numër 575 dhe numër 27.